vendur, sepse ka tifoz nga gjitha vendet e Kosovës, 3 pikë i parë, sot e për Slovenët. Berisha. Nga 8 metra Dardoni. E përësia e parë. E Kosovës, jetë minëm. Së për para Sina. I vetuar është dhe shënëm të fi. Nga stim të onë një minut për që e Kosovën. E për 3 pik. Erë shënojnë pasë të të skuveni 15. Fenomenale tani nga Elfo me shumë të lartë. Svet e përmendim edhe në ndeshjen e kaluara, pjesën e parë e hedhën të këtë të rinë. Ka qenë të më dhëtë mirë, pas këtë të Kosovës. Dolman duhet të gjuajan sekundat e fundit! Justin! A një fundi për 3 pikë, prapë shënojnë. Slovenët. Nga Vidmar, të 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 njësët Berisha shpejt. Luan me të majtën, shënën edhe, 2 pikë të reja, Dardan Berisha. Majtën këtë të jetë afer të tre pëllis. Pa, ka një më mirë, shënën mirë, të jodë, të shënën pikë. Në po në pasim, Triloni, por, për pak nuk e arriti këtë stop. Dardan Berisha. Afori krejtësisht i lirë, është krejtësisht në malin. Dolman, e ka shkel vijen, e ka shkel vijen, por me rëzirë që shënoj, 62, 68. Ani në anët tjetër. Ka vesili, por blokada, jenë nga Vidmar, nga prafa në këvërejti, por e përcëllit dhe në fund. Veseli edhe 2 pikë të reja. Edhe përvoja, edhe rezultatet. Edhe 2 pikë tjera nuk të kjetë ndeshje për Kosovë.